pa, çfarë oferte hepsi? Do me thone kanë kollë lojën zdia, keni po ofertën e re. I ki 2 chicken burgers, i ki 2 pomfrita, 2 pije, 2 spicy cheese nuggets, 2 mozzarella sticks, vetëm për 7,99 cent. Te do me thonë? Gjithçka. Jo, bre. Jo, bre. Kështu që mos e lëni pa e vizitu hepsin. Me 800 punëtor, zdisa pika në përket Kosovën, pulat e fresta, faleminderit që jemi neve hepsi, thank you. E, loja me telefon, Ves. Qëta është për pak, kome ra Zilja, jo Zilja e shkollës shtë, po Zilja telefonit edhe kome të bo një ofertë. Vesa, për të bëhet një ofertë për të luajtur me një film. Roli ytë është femna ose shfalerka e një burit martum. Do me thonë ti me konë femna e një burit martum. A e kështë pranu. Që Zilja po bënë, lirësht, lejmë rohu, edhe falë. Alo, këshon telefon? Po, Vesa jam. Një ofertë për një film. Okej, qëfar filmi? Ty bis t'i këfar. Une me lujt një shvalerk, a i more normal? Po, më la dra. Me lujt një gru, që e marton një burë, okej. Film është aja, po. Film është. E shkisha vartu nasha për letra, me pasaj letra, ta një mundo, okej, po shvalerk, asë njëtën reale se kisha luj. Shto që e lipen a një, që e kishë bë, po one jo. Arrivederci! Jo, lo, këto të huja, që të pëtë kazë. Ja, këto ishim shpot. Ja, dhe i ka kusët e mira. Për që ta preni, gore, në ta preni. Me luj shvalerkën, unë, e! Se luj ishë, një më gjete. Mu, 2 metra dhe më në shvalirë. Dhe më thonë kjo aktori të thirja, dhe më thonë këshëm... Se diko shëmë të jetë i bo që kjo ofertë nuk ka për mu. Fort mirja ke bo. Aj, pes kukon. Bes! Për shëndetje. Ti, Vesa, kom ja lezu besit që ku e ki këtu. Hajde se shqipën për të me mësu, e për të më vëmë... Kësir nga bërë në e se në bërë. Kësir nga bërë në e se në bërë. Hajde. Ku bashkone së zisha me lidzu që atëre, kur nga kanë thonë me lidzu, e zisha, e që është për më të në që të, a, okej. A me Janisa? Po, lërështë. Kur që shtiki ishë ranë, në të priti. A, uuuu! Qa po thëtë? Bes të thret në telefon gruja, dhe të thotë... Kua të në njësë? Ja, për me në grumë të kujnë atë, po kur? Vitin tjetër, unë do të hje në Big Brother. Dhe do të fitoj qmimin e madhë. Me i këta bashkë, do me thonë në Big Brother, a? Jo, kjo vetëm. Unë e do të hy, ue, që me hi, qaj kështë, që rezilja, qaj kështë të thonë? Për firin grotë, që shështë dridhe të këtë telefon. A le mare qako, o qako. Kuj, e shpirtë. Që e lojtë, të hongër frita. Po, po, në gjithë jam, po, shame po, të robirti të hongër frita, që të s'këllem. Duhet që e reklamu, dhe një reklamu. Orizit që më gjithë me gru. Mi qapit dhe pulla të ka qika. Qysh? Qa po do të përshëtë? A i mirë, është mirë. A po do me imi jam qira më ta. Po Big Brother për të dhe zëna? Po për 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 imi Big Brother. Vidin djeve? Po për fitaj. Po le e. Jo për me fitu e fitaj në birë, po. A kështu që? Bashë shkone interesant. Unë nuk jam asit që t'hi më të si lërë salonit më tonë që a jetë të bo. E ti mja mojë telefonin kësaj më njëra. A ma lënë telefonin, po e shfarët, a të kema mërë telefonin edhe të amin mërëna. I them regullat, nuk të alojnë shpirë telefonin. Qërë, ti edin që unë të përkërohin në gjitha aspekt, po... A folim të shbijes edhe njerës, nuk po më i shprihna. E lojnë pending, të të barbune. Kujë një numër e këtuit kjo dritë, po dhe ka po që ke po sajnë në ty. Pas ka gjenë telefonin, s'ka. Hajde se buhet, buhet Mësë që fëtë e se zvijë, rëgjë, skokë i vatsak. Jo që u të qundi shka. A, jo. Bulla ku ka. Hajtë shpirë. Hajtë pola atje të shpija, krejtë. Hajtë, hajtë. Se skokë asë në shpi, prajtë. A skokë kilo, a? Valojnë me ija e fitan. Qa ko për mu besë që të shkje të rejtë, a shepa syza? Po. Robi. Ploket kur dhe rrëm. Robert, se më të varubi. Robert, të thretë në telefon... Që të zëma vësia i. A, po. O, Robi, e Rob. Për kokën kam të gjuar që e Rob që të në gjerat... Po, po, po. Po, ty do duja ty mbi goj se kemi shterur sytë duke parë vetëm debate. Vitin gjithën me valirën kësmet. Jo, i shalë, në omërë. Thini, Robi, të thretë seksipilja e Donna James...
Ajo ka një ofertë për ty. Ajo të pyet se a ke dëshirë të gjirosh një film për të rritur, për të rritur atë... A, po, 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 po. Një porno film, miku e im. Për të rritur është të për njështë gjotë, shumë si... A, Zilja, qëllës e do na hinë vetë me bërë që të telefonin. Alo. Po? Ma ku je, jo, arabe. Zdizën ma nështë pasha zotin, vish më shqip. Egal. E në gotë që, hëtë pa gotë që. E në do me... E dona, po, a përshë se na muzikontat e kena veshën kështu, mirë falimderit, mirë. Edhe qika, mirë falimderit, shumë. Po, ku më posë oferta me të kalzu drejtë plët kështu për filma, edhe as Big Brothers ku më posë ko me hi për shkak emisionit, së është gjdo javë që gjerot edhe nuk po kam mundësi. Po, normal që kësha posë qef me di qëfar zhonri. Aja që po vi. A në Gjermania, a në Kosovë, se në Kosovë se vese që ka bodi kusha si... Në Gjermani. A ne më ishme mi që fotët me qëfar aktore që ishdo këtë anaj sen, po dhe se të gjysh vera parë. Të shtraj. A unë e ti. Pa shazote me shtë se ti që kësha mujtë me pranu se... Po bëja i gare. Jo, zemre eme s'kum lujtë kur asë një film edhe sidomos qasë i filma jëm bol dreq, bol budol, jëm po e kom dy vojza edhe jëm i knoqen me profesionin tem, emision, muzik, besi po besi qëto, po dhe kë... Po kanë marak se qel. Po dhe qela vjërin mirë. Mora po të bënë edhe vesa, edhe besi. Zemëna eme, qka do të diqka tjetër? Vesh që aty... Naj plush me dërru. Naj plush me shtrua, po, naj lamenata. Lojshme. Vesh që aty më sëmgoc. Ajde, qys. E do në dreqe. E mirë, vë. Asë filma, asë vesh, asë pra ne me konë shvalirke, dikujna. Vesh shvalirke. Jo, të ja po në me luj shvalirke në... Jo, së... Jo, valoj. Në shvalirke, se vesh i bëm presjen, jo mu puf. Jo, se qa shmike, qike mirje të reguat të në Big Brother, tash nuk shkan ashtu. Gjukujnë, pashas. Valoj një. Ashtu kështu ka para gjukime gjithë, po me luj shvalirke në... Para gjukime të kanë monol kur, kështë që më stanin si hungarest. Ketë vesh him, ketë vesh del, që shtë t'ingdo në hungarishtja. Dhe me thonë, më së mërë një më ato sene. Falim derit edhe njerë që eshet që tash si të kryu të gjerimi mujna mi hongër këtu. Po se zbëge. Se zbëge, se dolin të trusha, ki po të fund. Të anë të jebë, zërë. E përshëndesin diasporën, si dhe më Zvicrën pej ku jetën edhe Vesa. Ja përshëndesin këtë shokët edhe shoqët edhe këtë familjen. Kusheret. Kusheret. Edhe falim derit që na keni ndjek. Kështu, na të iki të ndjek mrapa. Shifemi të djelen tjetër diaspor të Hozdemrën, shqyqë që ju kena. Edhe falim derit edhe besit edhe lezën. Falim derit për e juve.